Gubernatori i Bankës së Shqipërisë Genti Sejko ka garantuar se sistemi financiar nuk është i përfshirë në skandalin e Panama Papers. Ky fenomen nuk ka ekzistuar në vetë bilancet e bankave, ne nuk kemi informacion që sektori financiar tjetë i përfshirë, sektori financiar, sektori bankar shqiptar tjetë i përfshirë në transakcione ose në fshehje të ardhurës ose në pasqyra dyfishe me dy standarte. Por nga ana tjetër dhe në raport me klientët e bankave, pra në ata klientë që bankat kanë ushtruar gjithë kompetencat dhe gjithë fuqinë e tyre ligjore. Në konferencën për shtyp pas mbledhjes së Këshillit Mbikëqyrës, kreu i Bankës Qendrore njoftoi dhe ulja mbas të normës së interesit, duke e çuar atë në 1.5%. Kjo është hera e 15 që banka ul normën e interesit që nga viti 2011, kohë kur filloi dhe politika agresive e lehtësimit monetar. Kjo lëvizje synon të garantojë kthimin e inflacionit në objektiv brenda horizontit kohor afatmesa. Kjo lëvizje e Bankës Qendrore ishte paralajmëruar nga kreu i saj. Qëllimi është që të lehtësohet më tej kreditimi dhe të rritet qarkullimi parasë në ekonomi, paralelisht të dekurajohen depozituesit që mbajnë parat në banka.